Mirë, shkojmë edhe njerë në këshidhin e lartë të prokurorisë, ku është një seans pyetje përgjigje me kreun e SPAK, zotin Dumani, ndërkohë nga ana tjetër vazhdon dhe seansa plenare. Pra, si e mendoni juve? Pra, mos, sepse prandaj quhet struktura posaçme, sepse po të llogarisë edhe ne me mandat jeni, dhe antar të këshillit të prokurorisë. Se cili është aset? Pra, dhe dyta, juve thatë që pak prokuror mund të gjesh me integritet. Unë po ju them që unë kam luksi dhe kam fatin që njoh me qindra prokurorë të Republikës që kanë integritet. Gjithë prokurorët e Republikës, magistratët, unë ata që njoh kanë integritet. Dhe po e them publikisht. Kanë, jo, më fal, ndoshta e kapa unë koj ndjes qofse unë e kapa ashtu. Pra, po atër të rikëm të kjo pyetje, më fal, dhe shëndrojt të pyetja, nëse Altin Duman që ta konsideron dhe vetën për para dalë pension, do të ishte i njëti, do dhe kaq efektiv, kaq pun, sa që bën Altin Duman i sot punon natë edhe ditë, pra, e keni menduar dhe këta anën e kundër, dhe kjo, dhe e fundit, a mund të sillte dhe një rrezik shmëri shoqërore, nëse këta prokuror do të merri mandat, deri sa dilin në pension, të shkelin edhe të drejtat e njeriut mesën. E ndoshta mund të ketë dhe efekte të tjera dhe në politike të tjera. Pra, gjithmonë të më falni, sepse, por marë kraun e kundërt të saj medalje. Ju si e shikoni, në qëfar këndërshtrivi e shini të fakt? Pra, para qëtë një rrezik shmëri të lartë shoqërore dikush? Nuk pa diskutuar integritetin e prokurorëve, do është drejtë. Para mirënjohje dhe vlerësim për secilin për prokurorëve të prokurisë posaçme, cilët kontribuojnë çdo ditë në ecin para të atij institucioni. Mirënjohje dhe vlerësim për secilin prej kolegëve. E dyta, e njëta logjikë vlen edhe për gjyqtarët, zoti Baza, dhe ngrihet edhe tik të përdoren të logjikë edhe për gjyqtarët. Pse gjyqtarët nuk bëhen të rrezikshëm, pse gjyqtarët nuk bien në energjitë e tyre që e kanë pa mandat fare? Dhe e treta, unë nuk thash automatik rivlerësim dhe rënje mundësie për të kandiduar. Që do thotë, prapë do vijë para KLP-s? Do thotë, prapë do vijë para KLP-s si Altin Dumani pas 9 vjetëve për të konkuruar nëse do jem pjesë e prokurisë së posaçme. Nuk thash automatik, jo. Se dhe tjetra është që rrezikshmëria e prokurorëve dhe e gjyqtarëve duke qenë në një vend të tillë. E prokurorëve, rrezikshmëria e prokurorëve, si që ka rrezikshëm prokurorëve. Prokurori është parë. Po. A mund të paraqesim një rrezikshmëri nëse të ta prokurorët të cilët sa të gjyqtarë të u vendosë që kanë informacionin në rrugë diçka. Prokuroria është parë në proces i akuzuarit dhe prokurorit diçka. Shuqe, nuk janë në të njëjtën pozitë procedurale gjykata me prokurorin. Po tani këto janë nacionat më themeltare që i kemi mësuar që vëmë që shkollë tani. Konkretisht që shfaqë të duash, tani që nuk është konkretisht. Nuk diskutojmë në të duash konkretisht. Po nëse, nëse Altin Dumani, apo Tartar Baza, që të ka, do të ishte 70 vjetë për para dalje pension, do të ishte e njëti efekt, do të ishte kaq produkte dhe tjetë? Pra, sepse vetë ligëvënsi, vetë kërkomtarë, të cilët e kanë inicuar këtë reformë, e cila po jep rezultate dhe unë i falenderoj shumë për këtë pjesë, e ka parë të arsyeshme, prandaj quhet struktura posaçme, se në të kundër do të quaj SPAK një prokurori speciale dhe nuk do të vendose e posaçme.
Pra, sepse jeni energjik për zotrin. Sot ju jeni shumë energjik dhe ju unë di dhe ju komplimentoj përsëri me konsiderata personale si njëri që ju punoni natë ditë dhe unë di shumë. Dhe unë kam shumë miqë dhe ju e dini shumë miqë prokuror të spaku të cili punon natë ditë. Pra, edhe 15 vjet do. Dhe është për të falendruar kjo pjesë jemi krenar për të pjesë. Po paralelisht, a mundet ta nesër të bëhen të rrezikshëm për shoqërinë? Nëse kemi jetues profesionist dhe jetues të angazhuar dhe të përkushtuar, siç funksionon në gjithë vendet e tjera, prokurori nuk kryen vetë hetime në një vend tjetër. Prokurori vetëm thjesht kontrollon punën e jetuesit, është aty në zyrë edhe aq. Ne jemi kthyer në punëtor krahu në kuptimin pa dashur të jap konotacion negativ për punëtorit të krahu, që do thotë bëjmë çdo gjë vetë prokurorët. Jo gjëve, pa tjetër konsumosh, pa tjetër losh, përsa atë rezikshmërinë nuk e di si ta shpigoj, nuk e gjeje rezikshmërinë, prokurori është i kontroluar, zoti Bazaj, nga mëgjesi ndarë. Prokuroria e posaçme është një ndër institucionet më të kontroluara dhe më të monitoruara. Prokuroria e posaçme që flasim është ndër më të kontroluara dhe më monitoruara. E para, në çdo vendimari, në çdo kërkes, ne kontrolohemi dhe monitorohemi nga gjyqtarët. Gjyqtari i hetimit paraprak, për një kërkesë kontrolli, për një kërkesë sekuestru, ne shkojmë për një kërkesë përgjimi, ne shkojmë në gjykatë, gjyqtari i seancës e gjyqtari i hetimit paraprak, lidhur me akuzën, na e verifikon gjyqtari i seancës paraprak, lidhur me themelin, kemi shkallëpar, kemi apel, kemi gjykatë të lartë. Lidhur, ne kontrollojmë përditë sa i takon integritetit. Kemi mekanizma vetë kontrollues dhe jashtë kontrollues që na kontrollojnë. Ne monitorohemi nga ju si KLP. Prandaj jam edhe këtu sot. Na monitoroni, merrni dieni për ndajin institucionit etj. Unë drejtuesi i provës së posaçme raporton në kuvend, në komision të ligjeve dhe në seancë plenare. Shkoj në komisionin e integrimit, raportoj, informoj. Jam i LDKP-ia na kontrollon në asetet tona, pastrimi parave, që monitoron çdo lëvizje në llogarit tona bankare, komunikimet tona. Ne jemi njerëzit më të kontrolluar. Dhe nuk ka si të vijë rreziku sa kohë që çdo gjë kontrollohet dhe monitorohet nga institucionet tjera. Juve i regjistroni një procedim penal për ta penguar kartelin apo altirin për promovuar si deputet. Pra, a mundet gjithmoni procedimi se do as duhet ta mendosh sot për tepër në fisina ta që ta kërkoni as duhet ta mendosh dhe s'ndodh kur, dakor? Ju duhen 84 vota dhe që të argumentosh përpara zoti Bazaj, ti nuk duhet ta mendosh dhe kjo s'ndodh kur në institucionin e provës posaçme, dakor? Nuk ndodh kur. Po si mos do të kemi problemi te zoti Bazaj është profesionist, avokat, dhe nuk ka problem, po u them te ligjvënës. Nëse ja përgjigjen e dha zoti Dumani, faleminderit. Zonja Seiti, fjallë për jënë. Falemderit, shumë po jam në të njëtën linë. Në fakt, dua të them këtë gjë. Standartet e ndershmëris, standartet që kanë të bëjnë me vlerat tona njerëzore, janë standarte që ne i gëzojmë që në fillim të marrjes së një detyre. Standardet profesionale janë standarde në rritje. Çfarë dua të them me këtë? Unë ndoshta vetë, tani që kam një moshë të caktuar, nuk jam më ajo pedagogja e re. Atëre kam qenë njësoj e ndershme
dhe as pak e rrezikshme, si kurse jam sot. Por, sot jam. Ndoshta, jo me ato energji, por me një profesionalizm shumë të lartë. Pra dua të them që ne nuk presim që të bëhemi të rrezikshëm kur plakemi, e kur na kalon mosha, e kur kemi tërat e eksperiencë.